Rusia ka dhënë fshehur azi mbi 300 milion dolar për parti politike dhe kandidat në 10 vende që nga viti 2014, dhe presidenti Putin është angazhuar në financim të fshehtë politik në Barboton, sipas një zyrtari të lartë amerikan të cituar nga Zëri i Amerikës. Një raport i Komunitetit Amerikan të Zbulimit ka analizuar financimet e Rusisë në mbi 24 vende gjatë viteve të fundit, në një përpjekje për të manipuluar demokracitë nga brenda, dhe siç thuhet, Shqipëria është mes këtyre vendeve. Në Shqipëri, Rusia i dha rreth gjysmë milioni dollarë Partisë Demokratike në 2017-ën përmes kompanive Fantazm. Burimi nuk dha hollësi të mëtejshme për rastin e Shqipërisë, por siç kujton Zëri i Amerikës, viti 2017, emri i Partisë Demokratike dhe shifra e përmendur prej 500.000 dollarësh përkojnë me hetimet që janë hapur në Shqipëri në ato konda i PD-s, bazuar në deklarimet që firma lobuese amerikane Muzin Capital Partners ka raportuar se ka marrë nga PD-ja. Firma lobuese amerikane kishte deklaruar në vitin 2018 në Departamentin Amerikan të Drejtësisë se ajo kishte marrë gjithsej 3 pagesa në një shumë prej 675.000 dollarësh për punën e saj në favor të Partisë Demokratike në vitin 2017. Në një artikull të gjatë hulumtues rreth këtyre pagesave për Muzin Capital, revista amerikane Mother Jones ngrinte dyshime se pas një pjesë të pagesave të bëra nga kompania Binjata Trade LP, me bazë në Skoci, për aktivitete lobimi në favor të PD-s para zgjedhjeve të vitit 2016 në Shqipëri, qëndronin biznesmen rus. Në deklarimet e firmës Muzin për Departamentin e Drejtësisë thuhet se pagesa ishte bërë nga Partia Demokratike. Megjithatë, shifra prej 500.000 dollarësh figuron në kontratën me Binjatën dhe jo me PD-n, sipas Mother Jones. Ish-kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka dhënë shpjegime të ndryshme për pagesën 500.000 dollarësh, duke thënë në fillim se ajo u dha nga shqiptaro-amerikanët, por më pas është shprehur se çfarë ka bërë lobuesi dhe si e ka bërë lobuesi e di ai. Janë marrëdhënie të firmës Muzin me palë të treta. Vetë Shqipërisë, sipas burimit të administratës amerikane në raport, përmenden edhe Bosnia dhe Mali i Zi, respektivisht për financimin e fushatës udhëheqësit të serbëve të Bosnjës Milorad Dodik për zgjedhjet e vitit 2018 dhe fonde për partinë proruse Fronti Demokratik.